Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Dhe Michel dhe Luizi duket se kanë lënë anash inatet e kaluara dhe po shijojnë ditët e fundit në shtëpi pa debate. Kjo ka bërë që në shtëpi të krijojnë situata të këndshme dhe qesharake. Dhe e kaluar thonë të Luizit, teksa Kristi e shikonte me vëmendje. Luizi nuk deshi ta bënte edhe dorën tjetër, ndërsa Kristi e sfidoi që të bënte të dyja dhe t'i mbante deri të shtunën. Një sugjerim tjetër ishte që edhe thonjte njerëz dorë t'i lynte me të kuqe, meqense njëra ishte lyer me të zeze, të bënte shqiponje me duar.